Besimi Orthodhoks, Vëllimi par, Doktrina, një manual elementar i kishës orthodoxe nga protopresbiter Thomas Hopko, përkthyer nga mitropoliti i Korçës Hirsi Johan Pelushi. Shenjtorët. Doktrina e kishës bëhet e gjallë në jetët e besimtarve të vërtet, shenjtorëve. Shenjtorë janë ata që marrin pjesë në shenjtërinë e Perëndisë. Bëhuni të shenjtë, sepse unë, Perëndia juaj, jam i shenjtë. Jetët e shenjtorëve dëshmojnë për autenticitetin dhe vërtetësinë e Ungjillit të Krishterë, dhuratë e sigurt e shenjtërisë së Perëndisë tek njerëzit. Kisha ka emërtime të ndryshme të shenjtorëve, përveç etërve të shenjtë, të cilët janë lavdëruar kryesisht për mësimet e tyre, janë edhe tipe të ndryshëm të njerëzve të shenjtë, sipas aspekteve të veçanta të shenjtërisë së tyre. Kështu janë apostujt, të cilët u dërguan për të lotësitur besimin e krishterë, ungjëllorët, të cilët shkruajtën ungjinjt, profetët, të cilët u frymëzuan nga Perëndia për të folur fjalët e tij tek njerëzit. Janë rrëfyesit, të cilët vuajtën për fen dhe martirët që dhanë jetën për të. Janë gjithashtu oshënarët, murgj apo murgesha që jetuan si asket, si dhe të drejtët ndër laikët. Për më tepër, librat e shërbesave të kishës ka një titull të veçantë për shenjtorët, ndërmjet klerikëve dhe një tjetër titull për sunduesit dhe mbretërit e shenjtë. Gjithashtu është edhe emërtimi i marrë për Krishtin. Këta shenjtorë lanë gjithçka që njerëzit i konsiderojnë të nevojshme, si rroba, ushqim, para, shtëpi, emër të mirë e të tjerë, për të dëshmuar pa kompromis ungjillin e krishterë të mbretërisë së Perëndisë. Ata e kanë marrë emrin nga thënja e apostull Pavlit, ne jemi të marrë për Krishtin. Gjenden vëllime mbi jetët e shenjtorëve në traditën orthodokse. Ata mund të përdoren me dobi të madhe për të zbuluar kuptimin e besimit dhe jetës së krishterë. Në këto jetë, vizioni i krishterë për Perëndin, njeriun dhe botën, del shumë qartë. Kanonet. Quhen kanonet të kishës, ato kanonet të vendosura nga sinodet ekumenik
ose lokal dhe nga disa etër të kishës, dhe që janë pranuar nga e tër kisha ortodokse, si norm për doktrinën dhe praktikën e krishterë. Fjala kanon, literalisht, do të thot regull, norm, ose njësi matjeje e gjykimit. Në këtë aspekt, ligjet kanonik nuk janë ligje pozitiv në kuptimin juridik, dhe nuk mund të identifikohen lehtë me ligjet e jurisprudencës njerëzore. Kanonet e kishës ndahen në kanonet dogmatik, ose të natyrës doktrinale, dhe në kanonet praktike, etike, ose të karakterit strukturor. Gjithashtu ndahen ndërmjet tyre, që mund të ndryshohen dhe atyre që nuk mund të ndryshohen në asnjë lloj mënyre. Kanonet dogmatik janë ato përkufizime të sinodeve që flasin rreth një artikulli të besimit të krishterë, për shembull, natyra dhe personi i Jezu Krishtit. Ndonëse kanonet të tillë mund të shpjegohen dhe zhvillohen me fjalë të reja dhe të ndryshme, sidomos përsa tradita e kishës rritet dhe lëviz në përko. Kuptimi i tyre themelor mbetet i përjetshëm dhe i pandryshueshëm. Disa kanone të karakterit etik dhe moral, gjithashtu përkasin atyre që nuk mund të ndryshohen. Këto janë kanonet morale, kuptimi i të cilëve është absolut dhe i përjetshëm, dhe shkelja e të cilëve nuk mund të justifikohet në asnjë mënyrë. Kanonet që ndalojnë shitjen e mistereve të kishës janë të këtij lloji. Së pari ka kanonet të karakterit krejtësisht praktik, të cilët mund të ndryshohen dhe faktikisht janë ndryshuar gjatë rrjedhës së jetës së kishës. Së dyti, ka gjithashtu kanonet të cilët mund të ndryshohen, por që kanë mbetur në fuqi, meqense kisha ka dashur t'i mbajë ato. Një shembull i tipit të parë është kanoni i cili kërkon që prifti të dorëzohet mbas të 30-tave. Por nevojat e kishës e kanë bërë që ai të shkelet. Kanoni i cili kërkon që peshkopi të jetë i pamartuar është i tipit të dytë. Nuk është gjithmonë e qartë cili kanon shpreh shenjat esenciale të jetës së krishterë dhe cili jo. Gjithashtu ka periudha kundërshtimesh rreth disa kanoneve, se si të zbatojnë në disa kohë dhe kushtet të veçanta. Megjithatë, këta faktor nuk duhet i shpijen antarët e kishës t'i heqin kanonet ose t'i zbatojnë verbazi. Në radhë të parë, kanonet janë të kishës dhe prandaj nuk mund të kuptohen si ligje pozitive në një kuptim juridik. Së dyti, kanonet nuk mbulojnë të gjitha aspektet e mundshme të jetës dhe besimit të kishës. Së treti, kanonet u formuluan në pjesën më të madhe si përgjigje ndaj disa pyetjeve ose devijimeve dogmatike apo morale në jetën e kishës dhe prandaj mbajnë edhe shenjën e disa mosmarrveshjeve në histori, të cilat kanë jo vetëm thjesht formulimin e tyre të veçantë, por edhe vetë ekzistencën e tyre. Duke i parë në vete, kanonet e kishës mund të çojnë në gabime dhe prandaj njerëz si përfaqësor, ose i zbatojnë verbërazi, ose nuk i zbatojnë fare. Por, të parë në kompleks, në të rësin e jetës ortodokse teologjike, historike, kanonike dhe shpirtërore, këto kanone zën vendin dhe qëllimin e duhur dhe janë një burim i pasur për të zbuluar të vërtetën e gjallë të Perëndis në kishë. Faktor kyç për të kuptuar kanonet e kishës janë njohja dhe dituria e krishterë, të cilat vijnë nga studimi teknik i kanoneve dhe nga thellësia shpirtërore e përjetimit të besimit. Nuk ka tjetër çelës për t'i përdorur ato dhe çdo mënyrë tjetër do të jetë jo ortodokse dhe jo e krishterë.
Kishtar. Kisha Orthodokse ka një traditë të pasur në ikonografi, si edhe në artet e tjera kishtare: muzikë, arkitekturë, skulpturë, qëndisje, poezi e të tjerë. Kjo traditë artistike është bazuar në doktrinën ortodokse të krishterë të krijimtarisë njerëzore, që është e rënjosur në dashurinë e Perëndisë për njeriun dhe botën në krijim. Meqenëse njeriu është krijuar sipas shëmbulltyrës dhe ngjashmërisë së Perëndisë, dhe meqenëse Perëndia e deshi kaq shumë njeriu dhe botën, saqë i krijoi, i shpëtoi dhe i lavdëroi ata me anë të ardhjes së tij në Krishtin dhe Shpirtin e Shenjtë, shprehjet artistike të njeriu dhe bekimet dhe frymëzimet e Perëndisë bashkohen në një krijimtari të shenjtë artistike, e cila me të vërtet shpreh të vërtetat më të thella të vizionit të krishterë për Perëndin, njeriun dhe natyrën. Ikona është arritja më e lartë artistike e ortodoksisë. Ajo është një lëçitje e ungjillit, një mësim doktrinal dhe një frymëzim shpirtëror me linja dhe ngjyra. Ikona tradicionale ortodokse nuk është një pikturim i shenjtë, nuk është një pikturim portretesh i disa shenjtorëve ose ngjarjeve të krishtera në një mënyrë fotokopjeje. Përkundrazi, ajo është shpreha e realitetit të përjetshëm dhe hyjnor, shpreha e rëndësisë dhe e qëllimit të personit ose ngjarjes së pikturuar. Në lirinë e frymëzimit hyjnor, ikona paraqet subjektet e saj në të njëjtën kohë njerëzore dhe përsëri plot me hyjnin, tokosore dhe përsëri qiellore, trupore dhe përsëri shpirtërore, duke mbajtur kryqin dhe përsëri plot me hir, dritë, paqe dhe gëzim. Në këtë mënyrë, ikona paraqet një realizëm më të thellë se ai që mund të tregohet në riprodhimin e thjeshtë të jashtësisë fizike të personit apo ngjarjes historike. Kështu në mënyrën e tyre unike, tipet e ndryshme të ikonave ortodokse, nëpërmjet formave, stilit dhe mënyrës së tyre të pikturimit, si dhe nëpërmjet përmbajtjes dhe përdorimit aktual në kishë, janë një burim i pashteruar zbulese të besimit dhe doktrinës ortodokse. Shprehja muzikore, ashtu si dhe ikona, është një zbulesë e pikpamjes së krishterë ortodokse. Por në këtë fushë ka një vështirësi më të madhe për shkak të humbjes në këto vitet e fundit të kuptimit liturgjik dhe shpirtëror të muzikës në kishë. Ashtu si kuptimi teologjik i ikonës tradicionale ortodokse por i zbulohet, e njëjta gjë duhet të jetë edhe me muzikën ortodokse. Procesi në këtë të fundit është më i ngadalshëm, më i vështirë dhe më pak i dukshëm tek pjesa më e madhe e njerëzve. Arkitektura tradicionale ortodokse gjithashtu shpreh doktrinën e kishës, veçanërisht në theksimin në Perëndia me ne dhe në kungimin e plot të njerëzit dhe botës me Perëndin, në Krishtin. Përdorimi i kubes, forma e ndërtesës, vendosja e ikonave, përdorimi i veshjeve e të tjerë shprehin mësimin e kishës. Arkitektura tradicionale kishtare e kishës ortodokse dhe punimet artistike janë shprehje e doktrinës së krishterë ortodokse të krijimit, shpëtimit dhe jetës së përjetshme. Është një ushtrim i rëndësishëm shpirtëror për të krishterët që të studiojnë ikonat e shenjta dhe himnet e liturgjisë së kishës. Nga ato, mund të mësohet shumë rreth Perëndisë dhe veprave të tij ndër njerëzit, duke i soditur me kujdes dhe devotshmëri këtë shprehje artistike të jetës dhe doktrinës së kishës.
dëgjuat Besimi Orthodhoks, Vëllimi par, Doktrina. Një manual elementar i kishës orthodokse nga protopresbiter Thomas Hopko, përkthyer nga mitropoliti i Korçës, Hirsi Joan Pelushi. Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.